Ndërruar miq, mirë se shihemi sërish. Do të flasim sot për xhamin, këtë objekt i cili i mbledh besimtarët së paku 5 herë në ditë. Po pse besimtarët nxitojnë dhe të bohen në këtë objekt pasi dëgjojnë thirrjen e ezanit, termi i cili ne e trajtuam në emisionin e kaluar. Cila është vlera e xhamisë, cila është po themi dobia e xhamisë në një shoqëri dhe cilat janë funksionet e saj. Për gjitha këto do të kemi shpjegimet e Hoxhës nderuar Ahmed Kalaja. Hoxhë, selam aleikum. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hoxhë, fjala xhami nga rrjedh, çfarë kuptimi ka? Ne të gjithë dimë çfarë do thotë xhami, po nëse mund bëjmë një shpjegim terminologjik. Kuptimin etimologjik, në radhë parë xhamia është gjëja më e frekuentuar nga muslimanët, edhe një nga shenjat treguese të një njeriu i cili është musliman. Zakonisht nuk ka musliman që mos frekuentojë xhamin, domethënë minimalja, domethënë le të themi një herë në javë. Por kudo që shohim një xhami, kuptojmë që ka besimtar dhe kudo që ka besimtar, diku do të gjejmë xhami aty patjetër. Absolutisht. Shkojnë me njëra tjetrën. Kuptimi i fjalës xhami vjen nga fjala xhama, do thotë grumbullim, bashkim. Pra vendi ku mblidhen dhe vendi ku grumbullohen njerëzit. Njëhet edhe me emrin mesxhit, vendi ku njerëzit i bien Zotit me ballë në sejdë. Pra sejdë, mesxhit, vendi ku i bien Zotit me ballë në sejdë, po më së shumti njëhet me emrin xhami, që vjen direkt nga le të themi fjalori dhe fjalët e pastra të gjuhës arabe që vjen nga fjala xhamaa që do thotë grumbulloi dhe mblodhi. Ndërsa në kuptimin terminologjik islam, xhamia është objekti i kultit ku muslimanët kryejnë i vetmi objekt kulti, duhet theksuar kjo, i vetmi objekt kulti ku muslimanët kryejnë faljet e tyre dhe lutjet e tyre ditore. Normalisht që xhamia në islam ka një vend dhe një pozitë tepër të veçantë. Vetë jeta e profetit Alayhis salam, po të shohim, më thonë Medinën, është ngritur mbi ndërtimin e xhamisë, po edhe vetë jeta e besimtarit, ezani thirret në xhami, njerëzit i përgjigjen thirrjes së ezanit në xhami, vlerat dhe mirësitë dhe shpërblimi i madh i ecjes për xhami, siç tregon profeti Alayhis salam, janë shumë hadithe që tregojnë për këtë mirësi dhe për këtë vlerë, po le të themi shumë disa le të themi më tipiket, njeriu që shkon për xhami, për çdo hap që hedh i fshihet një gjuna dhe i ngrihet një grat tek Zoti i Gjithësisë. Një njeriu që shkon xhami, hadithi tjetër, dhe shkon me niyetin se do të falë një synet, një nafile, Zoti i jep shpërblimin e umrës. Nëse shkon në xhami me niyetin për të fal farzin, Zoti i jep shpërblimin e haxhit. Nëse shkon në xhami për të falur synetet edhe farzët, Zoti i jep shpërblimin e umrës edhe të haxhit. Një njeri i cili niset për në xhami, do t'i ndriçohet jeta ditë në kiametit. Pra, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, përgëzoj ata njerëz që ecin në errësirë me dritë të plot ditën e kiametit. Vajtja në xhami dhe prezantimi në xhami ka mirësitë e veta, do thot me lajket e Zotit e presin njeriu kur ai futet në xhami, me lajket e Zotit e përcjellin kur shkon për në xhami, dhe në momentin që e kryen faljen dhe lutjen, tregon profeti alayhis salatu selam, se në momentin që njeriu fal namazin e tij, mblidhen me lajket mbi të dhe luten për të, o Zot fale, o Zot mëshiroje, pa pushim, derisa ky person të çohet ose të flasë me njerëzit e tjerë. Xhamia hoç ka shenjë të ri në kuptimin që kush shkon xhami i hetë smbar, aty është një vend i mirë që nuk ndodh keq, pra si duhet konsideruar, si duhet ndërtuar raporti me xhamin, si një vend ku thjesht adurohet Zotit dhe grumbullohemi, pra duhet të kemi objekt. Që xhamia si objekt ka apo ka vlerë, ka diçka veçantë. Ka shenjë, ka vlerë në vetë xhamia, padyshim se është diçka që njerëzit i mbledh aty adhurimi i Zotit. Për këtë arsye simbolikisht xhamia të gjitha kanë një emër, shtëpitë e Zotit në tokë. Pra simbolikisht që unë shpjetë e Zotë, pëse, sepse njëzë dhe të mbjetën për të adhuruar Allahun Xhele Xhelaluhu. Ajo nuk është, le të themi, një vend i mirë apo i shenjtë me kuptimin që njeriu të fërkohet tek xhamia apo të marri dhe nga xhamia se do jetë simbar, kjo nuk ekziston. Por nuk ndërtojmë supersticione me xhamin se po shkon xhami do na hetë simbar dhe po i kthem shpinën nuk do na hetë simbar. Mirë, po nëse njeriu falet dhe lutet, padyshim që Zoti do e bëjë mbar. Nuk ka dyshim se nëse një ju falet dhe lutet, Zoti do e bëjë mbar, nuk ka dyshim. Po jo, thjesht vajtja në xhami aty edhe rri pak tek xhamia se pastaj do të mëci mbar, po nuk u falet, po nuk u lutet, nuk ka asnjë dyshim. Pra vlera është tek adhurimi që kryhet vetëm tek adhurimi, tek ajo që ofron xhamia dhe nuk është thjesht tek objekti. Ne mund ta shemi një xhami të vjetër dhe mund të bëjmë një xhami të re, mund ta ndrojmë tapetin e vjetër mund ta hedhim. Pra nuk është se gëzon në vetvete, si më thënë, objektet e xhamisë ndonjë shejtëri apo ndonjë bekim të fshehur brenda saj.
janë si çdo gjë tjetër. Një moment mund të përdoren për xhamin, një moment mund të përdoren për diçka tjetër, do nuk përbën kjo asnjë lloj problemi. Ajo që e bën xhamin të shenjtëruar është se çfarë bëhet aty brenda. Çfarë bëhet në xhamin zakonisht? Njerëzit falen, luten, pra bëjnë dua, falet xhumaja, mbahet ligjërata e xhumas ose hutbja e xhumas, mbahen mësime, ligjërata, këshilla fetare, organizohen edhe le të themi edhe aktivitete nga më të ndryshmet, që janë aktivitete kulturore, aktivitete, domethënë që kanë bënë me rinin, me sportin. Të gjitha këto i përmbledh xhamia si një institucion që organizon jetën e besimtarëve dhe jo thjesht një institucion që besimtarët falin namazin edhe ikin. Për këtë arsye edhe ne themi xhamiat janë dy llojesh. Xhamiat multifunksionale ose në funksion të plot dhe xhamiat funksionale. Pra që thjesht funksionon si xhami për të falë njerëzit dhe pastaj imami shkëputet apo nuk ka aktivitet apo nuk ka jetë sociale, jetë islam. Nuk ka jetë sociale. Faktikisht qëllimi i xhamisë është të jetë një objekt multifunksional. Ashtu siç ishte në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam, madje në kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam, gjejmë gjëra që janë vepruar në xhamin e tij që sot nuk ekzistojnë. Madje ndoshta sot shihen si gjërat më ta, për shembull profeti sallallahu alajhi wasallam ka garuar, ka bërë vrap në xhami. Njerëzit loznin në xhami, siç është transmetuar për Habeshit, për njerëzit që ishin nga Etiopia, pra Abisinasit, vinin dhe lozin në xhami, ose gjykime që janë bërë në xhami, vendime, gjykate që janë ndërmarrë në xhami. Pra xhamia ka qenë shumë multifunksionale, sa thjesht në funksion të rritit të faljes, apo thjesht njerëzit faleshin edhe largoheshin. Dhe kështu duhet jetë faktikisht. Ndërkohë, ne gjejmë në vendin tonë xhamia të vjetra mbi 500 vjeçare, në vendet tjera ka xhamia mbi 700-800 vjeçare, dhe ndoshta mund të kaloj edhe më tepër. Por xhamia si institucion, xhamia më e hershme, kur daton, kur është ndërtuar si, po themi, si koncept? Në zonën e Ballkanit, domethënë i bie që të ketë qenë andaj nga viti 901.000 xhamiat e para të ndërtuara që i kanë ndërtuar zejtarët e Andalusisë, siç është rasti i xhamisë kuqe në Kalan e Beratit dhe siç është rasti në një xhami të Maqedonisë, domethënë tani nuk kuptohet fiks emri i saj, që janë datojnë andaj nga viti 900 ose viti 1000 si xhamit më të hershme. Ndërsa nëse flasim në rangun islam, pra brenda islamit, xhamia më e hershme është xhamia e Medinës e profetit sallallahu alajhi wasallam. Nëse do të flasim konceptin islam të gjithë profetëve të Zotit, xhamia e parë e ngritur në tokë është xhamia e Qabes. Pra me krijimin e njeriu është bërë dhe objekti i parë i kultit. Për këtë arsye koncepti që fen e kanë bërë njerëzit ose feja ka ardhur me njerëzit ose njerëzit si fillim kanë qenë pagan dhe pastaj kaluan në monoteizëm, kjo është gabim, ka evoluar besimi, kjo është gabim sipas konceptit islam. Në konceptin islam njeriu i parë ka zbritur me fe dhe me besimin e pastër monoteizëm, pastaj më vonë brezat kanë devijuar, për këtë arsye edhe Zoti ka sjell profetin e parë ose pejgamberin e parë në kuptimin e plot të fjalës Rasul, që ka qenë Nuhu alayhi salatu selam. Kështu që shtëpia e parë e ndërtuar në tokë dhe njëkohësisht faltoria e parë e ndërtuar në tokë është pikërisht Qabja e madhnushme, e ndërtuar nga Ademi a.s. ose si që thuhet, e ka gjetur të ndërtuar, sepse tokën për para njerëzve kanë jetuar ose e kanë banuar gjindët, po edhe ata kanë pas profetet e tyre, kanë pas librat e tyre, kanë qenë tëftuar në islam, dhe për këta arsye, në më thënë, Qabja është ndërtuar me eksistencën e tokës, si më thënë, kjo tokë ka një të Zotë, e Zotë i saj është Allahu Zotë i gjithësisë. Kjo njëkohësisht ka qenë edhe simbolistika e ekzistencës e pronës, e pronarit, dhe njëkohësisht edhe objekt, si më thënë, kulti dhe adhurimi për Zotin i cili është Zoti i kësaj shpije, pra i kësaj ndërtese, po edhe i botës edhe i gjithçkaje. Ndërsa nëse i referojmë i hoqë jetës e profetit e selam të besimtarve të parë që e pasuan atë, cilën xhamin ndërtuan së parë, cilë e ishte po themi xhamia e parë e ndërtuar me ardhin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Xhamia e parë e ndërtuar në historinë e Islamit është xhamia e Kubas. Sepse profeti sallallahu alaihi wasallam përpara se të vinte në Medinë, në qytet, qëndroi 2 javë tek le të themi tek fisi i nënës tij, tek dajallarët e tij në Kuba. Më pas u shpërngul nga Kuba në Medinë dhe aty në Kuba filloi xhamin e parë të ndërtuar në historinë e Islamit. Ndërkohë që pasi erdhi në Medinë, xhamia e parë e ndërtuar në Medinë është xhamia e
profetit alayhis salam el mesjid an nabawi, pra xhamia e pejgamberit alayhis salam. Këtë ndërtoi sapo mbritin Medinë, pra mbas sa kohë është ndërtuar xhamia në Medinë. Gjithë objekti I parë që profeti alayhis salam erdhi në Medinë, njerëzit donin që ta merrnin, gjithë secili merrte ose të rishte deven e pejgamberit alayhis salam nga kapistra në mënyrë që ta merrte profetin në shtëpinë e tij dhe që profeti alayhis salam të bujte në shtëpinë e tij. Mirpo profeti alayhis salam ju thoshte njerëzve da'uha fa innaha ma'mura. Lëreni se është urdhëruar nga Zoti se ku do të ndaloj deveja. Për deve. Dhe deveja ndaloj tek një kopësht dhe ky kopësht ishte I disa e dy djemve jetim të Medinës, po ishin të rritur dhe ndaloj pikërisht aty ku ishte dhe shtëpia e Abu Jubel Ansariut. Normalisht që pejgamberi alayhi salatu sallam bujti pra qëndroi tek shtëpia e Abu Jubel Ansariut, ndërkohë që aty ku qëndroi deveja dhe ku ul deveja, profeti alayhis salam ndërtoi xhamin e parë të Medinës, po edhe një kostisht që ka një vlerë të veçantë, pasi në Islam janë tre xhamia që muslimanët mund të synojnë për të adhuruar Zotin në to, xhamia e Mekës, pra e Qabës, xhamia e Medinës, pra Mesjidit Nëbuj, dhe xhamia e El-Aqsa, pra xhamia e Kudsit, Zoti e liroft. Amin. Kështu që profeti alayhis salam gjëja e parë që bëri në Medinë e nisi ndërtimin e objektit të kultit xhamis. Pse? Sepse njerëzit ishte nevojë profetit alayhis salam apo ishte nevojë komunitetit? Njerëzit sado që të rregullosh mirëqenien, sado që të rregullosh jetën sociale, sado që të rrisësh mirëqenien, po nuk rregullove pjesën e shpirtit, do të thonë ajo mbetet një shoqëri e çmtuar, mbetet një shoqëri gjysmake. Kështu që profeti alayhis salam e nisi me pjesën e shpirtit, sepse derisa nuk mund bëhej, le të themi, nuk mund bëhej në Medinë, nuk mund ndryshonin gjërat nga mëngjesi në darkë, nuk mund ndryshonin mes ditës dhe natës, nuk mund ndryshonin për një muaj apo për që të rregullohej gjendja në Medinë, mirëqenia në Medinë, jeta në Medinë, duhej kohë e gjatë. Po çfarë do të bëjmë deri atëherë? Do të presim. Njerëzit kanë nevojë për të ushqyer shpirtërisht. Dhe ushqimi shpirtëror I korrekt dhe eksakt dhe I rregullt I bën njeriu që ta përballin jetën me të gjitha vështirësitë që ka, po edhe ta marrin jetën si një objekt për tu rregulluar, për tu rindërtuar, për tu ribër, sepse pjesa e shpirtit është e fortë. Kështu që ka të bëjë shumë motivimi shpirtëror, mënyra se si motivohen njerëzit. Zoti I madh I motivoi njerëzit nëpërmjet xhamis, sepse xhamia është vendi ku njeriu gjen prejen dhe qetësinë. Dhe shlyen, le të themi, një detyrim që ka kashi Zoti ti, kashi vetvetes ti. Pastaj mbetet njeriu gjysma tjetër që është jeta. Për këtë arsye profeti alayhis salam pati një sukses të hatashëm në përmirësimin edhe të jetës sociale dhe të mirëqenies së banorëve të Medinës. Pra nuk u mor me xhamin dhe e mbylli me kaq jetën zhvillojnë si doni, u mor me xhamin e ktheu xhamin në një objekt multifunksional për të shërbyer njerëzve në gjitha kuptimet si vendi më I rëndësishëm që në të ndërmerë çdo lloj vendimi dhe në të mbajë çdo lloj qëndrimi përveç riteve dhe faljeve dhe jashtë xhamis u mor me tregun, rregullat e tregut, me haramin, me halalin, legjislacionin Medinë filloi të detajohej, jo si legjislacioni I Mekës. Në Mekë nuk gjejmë vetëm se sjelljen e mirë, faljen, tolerancën, sadakan, kujdesin për jetimin dhe kujdesin ndaj femrës, fëmijëve që varroseshin. Ndërsa në Medinë kemi komplet një kapitull tjetër, një fytyrë tjetër të Islamit, një paraqitje dhe një imazh krejt tjetër të Islamit. Atëherë, profeti alayhis salam e nisin Medinë me xhamin, sepse është pjesa shpirtërore që duhet mbushur një herë tek njerëzit. Në momentin që mbush pjesa shpirtërore, njerëzit I ketë gatshëm për të përballur me të gjitha sfidat e jetës. Dhe pse ju thoni mbushi pjesën shpirtërore, por sa aty ai zhvilloi shumë aktivitete, po themi jetësore dhe sociale që rindhimisht mbushtin pastaj dhe jetën materiale dhe sociale. Shisa bukur I renditi gjërat Medinë. E filloi me xhamin, pastaj unifikoi rrjeshtat, pra bëri vllazërimin. Në famili edhe kjo u bën xhamin e famili, mes muhaxhirëve dhe ansarëve dhe mbas kësaj bëri unifikimin e shtetit, që do të thotë bëri atë që quhet sot karta e të drejtave të qytetarëve ose karta e Medinës, ku edhe hebrejt edhe të tjerët njiheshin me besimin e tyre, me fenë e tyre dhe jetonin në Medinë si të lirë pa atë që quhet xhizja, pra taksa e lirisë besimit. Pse? Sepse ata ishin qytetarë të Medinës dhe trajtoheshin njësoj dhe të barabartë si të gjithë qytetarët e tjerë të Medinës. Pra e nisi me xhamin,
pjesën shpirtërore, kompaktsoj rreshtat, pra bëri vllazërimin, pastaj u mor me qytetarët e tjerë, pra që ishin hebrejtë Medinës dhe të tjerët, dhe kompaktoi edhe rreshtat të gjithë qytetarëve dhe bëri atë që quhet sot qyteti I parë që funksionon si një qytet I mirë administruar në të gjitha kuptimet e një qyteti, domethënë. Pra modeli më I lartë I civilizimit para 1400 vitesh, në një kohë shumë të shkurtër dhe në formë po themi ideale, çka mund themi se është konventa e parë e drejtave të njerëzit shumë herët nga çfarë. Interesante që është bërë, ka dy gjëra interesante. Interesante që është bërë në një vend që njerëzit akoma jetonin me devet dhe çdo gjë funksiononte prej kashte ose prej balte. Dhe e dyta, domethënë gjithë përfshirja. Domethënë nuk u përjashtua askush. Nuk ju mohua e drejta askujt në emër të fesë apo të besimit që ai kishte. E këto që vlerat që I mësonte Islami dhe kjo fe nuk kurse ishte presione të komuniteteve ndryshme për të arritur një marrëveshje sepse absolutisht ka qenë krete natyrshme, domethënë edhe kjo është natyrshmëria e Islamit, fitra. Pra është natyrshme kjo gjë që njerëzit trajtohen barabartë, po ne kemi për obligim të paraqesim alternativën tonë, ne kemi për detyrë të themi që alternativa jonë është e vetmi alternativë. Por njerëzit pastaj janë të lirë për të bërë zgjedhjet e tyre. Pavarësisht se ne themi duhet bëjnë këtë zgjedhje, por njerëzit janë të lirë në fund fare, laik rafidin, askush nuk imponohet për se çfarë duhet besoj. Pra duke si një xhami e cila nuk I shërben vetëm muslimanëve, por I shërben edhe komunitetëve të tjera që janë aty. Ka pas raste në Medinë, domethënë në xhamin e Profetit sallallahu alajhi wasallam kanë ardhur hebrejt për gjykim, dhe këtë e kemi transmetime të sakta. Dhe ka pas raste që kanë ardhur idhujtarët dhe janë futur në xhamin e Profetit sallallahu alajhi wasallam, dhe nuk I ke përshtuar dhe nuk kanë dhënë nga xhamia. Dhe kemi rastin e njohur të delegacionit të fisit në Xhran, 40 krishterë që kanë bujt 2 ditë në xhamin e Profetit sallallahu alajhi wasallam. Kështu që nuk, domethënë domethënë xhamia është e gjithëve, është për gjithë dhe mirë pret të gjithë normalisht. Pra çdo dobi që mund të ndalë për xhamisë, xhamia është e mirëpritur dhe nuk shef se kush është personi që do përfitoj. Absolutisht. Madje ne kemi pasur një rast në xhamin tonë që na kanë ardhur nga këta mormonët, na kanë ardhur dëshmitarët e Jehovait, na kanë ardhur edhe të befeve dhe besimeve të tjera kanë ardhur për të parë katolik, ortodox, thjesht për të parë çfarë bëhet, si predikohet. I kemi orientuar, i kemi udhëzuar se çfarë bëhet tek xhamia, çfarë funksioni ka mihrabi, çfarë funksioni ka minberi, si funksionon ezani, janë njohur, kanë parë minaren, janë gjithë kanë zbrit, është normale, nuk përbën asnjë lloj le të themi alergjie. Pengese. Asnjë pengese. Hoç një shkputje shkurtër të rikthehemi sërish bisedës tonë pas pak, në rrëmiq që jemi në pjesën e dytë. Rikthehemi që në këtë pjesë të dytë po flasim për xhamin, këtë objekt mjaft të rëndësishëm, jo vetëm për po themi pjesën e besimit të një komuniteti, por edhe për pjesën sociale, ekonomike dhe shumë dimensioneve të tjera. Hoxh, Shqipëria ka një karakteristikë se me ardhjen e pushtimit monist këtu u shkatruan shumica e objekteve. Gjithë pothuajse vetëm 5 xhamia, 5 kisha kanë mbetur. Po vetëm disa. Ato arsye po themi. Ato më historike që I mbanë më shumë për muze dhe për treguar që si më thonë Shqipëria ka kaluar edhe këtë etapë. Ka një të kaluar. Një etapë të errët. Dhe në vitet 90 ishte një nevojë e mediate për të ndërtuar, për të rindërtuar, sepse njerëzit e kishin ruetur besimin e tyre, edhe pse kishin jetuar në komunizëm. Çfarë vlerë dhe çfarë rëndësie ka kontribimi në ndërtimin e një xhamie, nëse nuk është e mundur që dikush ta ndërtojë një objekt vet. Pra, çfarë vlerë ka nëse I ndërtojmë to, nëse kemi, po themi, shqetësimin për të kujdesur nëse nuk kemi. Faktikisht është ngjizur tek çdo besimtar dhe besimtare dëshira për të pasë xhami dhe për të ndërtuar xhami dhe për të frekuentuar xhamin. Meqë kujtohet vitet 90, më thonë monizmi I shembi pothuajse gjithë xhamit vetëm se 5 xhami, xhamin e Plumbit në Shkodër, xhamin e Tembeut në Tiranë, xhamin e Vlorës, xhamin e Korçës dhe xhamin Mbret në Elbasan. Përndryshe të gjitha të tjerat ose u transformuan në qendra kulturore, ose u transformuan në kinema, ose domethënë u tjetërsuan krejtësisht ose u shembën, domethënë Tirana, vetëm Tirana, për para se të vinë sistemi, ka pas afërsisht 30 xhamia. 17 atë 18 kanë qenë me minare dhe të tjerat kanë qenë pa minare. Ndërkohë që numri I banorëve të Tiranës ka qenë aty tek 30.000 banor afërsisht, domethënë. Ndërkohë që, domethënë, mas 90-s filluan
u rikthyen ato xhamia që ishin, shumë prej objekteve të kultit janë rikthyer, mirë po ka pas edhe ndërtim xhamia shumë. Ndërtimi I xhamiave faktikisht është shumë I pëlqyer, sepse tham, qëllimi dhe synimi I xhamisë është adhurimi I Zotit dhe për ulja ndaj Zotit xhelaluhu. Zoti I madh Allahu xhelaluhu në Kur'an thot në një ajet të bukur kuranor inna ya'muru masajidallahi men amana billahi wal yawmil akhir. Ata të cilët I ndërtojnë një dhe I frekuentojnë mirëmbajnë xhamit janë ata që me të vërtetë besojnë Allahun dhe botën tjetër. Pa nuk mund të ndërtojë një xhami qoftë ai nuk e beson Zotin dhe botën tjetër, nuk mund të frekuentojë një xhamin qoftë nuk është besimtar në Allahun dhe në botën tjetër, dhe nuk mund ta mirëmbajë dikush xhamin qoftë nuk është besimtar në Allahun dhe botën tjetër. Kështu që kemi tre gjëra faktikisht tek xhamia. Ndërtimi I xhamisë është mirësi e madhe, sepse pejgamberi sa më thotë, sikur ta ngrejë njeriu në këtë botë një xhami madje sa foleja e Zotit, pra thonë sa është ideja, në kuptim metaforik, Zoti do ta ndërtojë një shtëpi në xhenet. E jo më nëse njeriu ndërton një xhami të madhe, një xhami komode, ku plotëson nevojat e komunitetit, nevojat që kanë besimtarët për të ardhur në xhami, po edhe le të themi për kurse kështu me radhë. Ajo që është shumë e rëndësishme që përveç ndërtimit të xhamisë është frekuentimi. Pra është gabim në Islam që të bëhet xhami në një vend ku nuk falen njerëzit. Përveç se nëse me të vërtetë ka njerëz që duan frekuentojnë xhamin, por nuk kanë ku të falen, ose ka njerëz që falen, por nuk kanë xhami. E treta është mirëmbajtja e xhamisë. Ja erdhi dikush dhe e bëri xhamin. Pastaj si do të funksionojë xhamia? Xhamia funksionon me le të themi me bijtë e saj dhe me bijat e saj, domethënë me familjen. Gjithë besimtarët që falin xhami janë familja e asaj xhamie. Edhe duhet që familjarët, domethënë, kujdesen për shtëpinë e tyre. Ashtu siç kujdesen për shtëpinë tonë, ti mund ta kesh një shtëpi shumë të mirë, por nëse familjarët nuk kujdesen për shtëpinë, për ta pastruar, për ta mirëmbajtur, ajo shkatërrohet. Kështu e njëjta gjë funksionon edhe me xhamin. Dhe mirëmbajtja e xhamisë nuk kupton dy gjëra. Ti jepet pozicioni I duhur për sa I përket burimit të udhëzimit njerëzve, pa xhamia do të jetë përveç faljes do të jetë burim udhëzimi, burim drite. Pa nuk do të jetë thjesht një objekt falje dhe ikë njerëz, jo, burim drite. Pra njerëzit të udhëzohen, njerëzit të mësohen. Dhe e dyta gjë, mirëmbajtja e xhamisë nuk kupton, domethënë, mirëmbajtjen e saj materiale. Pra për kujdesin ndaj saj dhe zhvillimin e aktiviteteve. Pra lirit plot për të pasur sa më shumë aktivitete. Kështu që Zoti I Madh në Kur'an tha dy gjëra ose përmendi Zoti në Kur'an dy burime drite në Islam, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Një, Zoti dhe shpallja dhe profeti alayhis salam, dy xhamia. Fi bujutin edhe në Allah. Pra me disa shtëpiza të vogla në tokë, Zoti ka lejuar që në to të ngrihet, madhërohet emri I Tij. Kështu që xhamia duhet të ketë funksion të plot dhe përveç ndërtimit duhet frekuentohet dhe përveç frekuentimit duhet të mirëmbahet dhe duhet të japim, si më thënë, të gjitha ngjyrimet që duhet të ketë xhamia në të gjitha kuptimet. Aty të gjej veten e tij, I moshuari, I riu, vajza, djali, gjithë njerëzit aty të gjejnë diçka që me të vërtet ajo I shërben. Dikur hoç xhamia, zëmë xhamiat e mëdha ndërtoheshin në qendër të qytetit, pra çdo rrugë, çdo shesh të çonte drejt xhamisë. Edhe Tirana, kështu e ka. Çdo qytet po, fatikisht. Tirana ku është themeluar me xhami. Objekti po është ndërtuar xhamia. Në Forë Bukë dhe me hamam. E njëjta është për Korçën dhe shumë qytete të tjera, sepse I jeta ka pas specifikën e medreses. Plus. Pas edhe medresën, pra xhamia, medreseja, shkolla, pastaj Pra si për të thënë një mënyrë që xhamia ishte jeta komunitare e të gjithë njerëzve, pra ishte pashmangshme jeta pa frekuentuar xhamin, pa dëgjuar, pa ndërvepruar me xhamin. Ndërkohë jeta sot disi ka ndryshuar. Njerëzit po ankohen se nuk kanë kohë as për familjarët e tyre, as për veten e tyre, dhe aq më pak për xhamin fatkeqësisht. Mirë po, nuk janë të pak dhe ata të cilët e kanë të lidhur, po themi, zemrën e tyre dhe përditshmërinë e tyre me xhamin. Sa e rëndësishme është që të lëmë vend në kohën tonë, në shqetësimet tona për xhamin. Pra sa e rëndësishme është që të kemi një lidhje dhe një merak për të shkuar dhe për të përgjigjur ezanit të raport me xhamin. I dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam në një hadith thotë 7 kategori njerëzish do të jenë në hijen e arshit të Zotit ditën e Kiametit, atë ditë ku nuk do të ketë hije tjetër përveç asaj hije. Dhe një nga këto 7 kategori është njeriu zemra e cilit është e varur në xhami. Kemi të bëjmë, do të thonë, me një shprehje, le të themi, metaforike, figurative. Pra zemra e ka lënë aty edhe pse ndoshta fizikisht. Zemra a ka lënë zemrën në xhami, ai ngado që të shkojë. Ka njerëz që kështu janë, dhe faktikisht muslimani kështu do të jetë, sepse burimi kryesor i qetësisë, i rehatisë është xhamia. Për këtë arsye edhe besimtarët zakonisht, domethënë, jetën e tyre kanë të lidhur me xhamin. Besimtarët, le të themi, më të devotshëm, nuk po themi se
po nuk shkove në xhami, nuk je i devotshëm apo nuk je besimtar, jo, po nuk ka dyshim që një i cili gjen një kohë, ne nuk po themi shumë që rinia të lej shkollën se do të shkojnë në xhami. Ne nuk po themi që njerëzit lejnë punën se do të shkojnë në xhami, se ka keq interpretime. Ne themi rinia të gjithë kohën për xhamin. Ata që kanë punë gjendë kohën për xhamin. Dhe më thonë, ne mundemi që në kohën tonë, në ditë natën tonë, të gjejmë dhe kohë për xhamin. Për shumë, dikë nuk e pengon asgjë që të vi për sabah në xhami. Për shumë, dikë nuk e pengon asgjë që të vi për namaz jatësie në xhami. Pra as shkollë, as punë. Dikush tjetër jo, mund ta ketë punën natën, mirë po është i lirë ditën, atëherë ky ledri në një namaz drekë, namaz i këndije. Sepse, dhe më thonë, aty njeriu përjeton e ndjen adhurimin sidomos farzin, se suneti është gjë tjetër, po të farzin e përjeton njeriu në një formë, në një mënyrë shumë të habitshme dhe çuditshme. Po edhe po nuk e përjetoj, sepse nuk është puna çështje këtu tani kontrate. Un po bëj këtë, po duhet përjetoj këtë, dhe ky është një gabim, domethënë se ka njerëz thonë, po mirë vëlla, un po falem, po s'po e gjej dot atë. Është takim i kushtëzuar, pra duke vendos kushte para. Ti nuk ke kontratë, ti nuk ke kontratë, ti duhet bësh atë që duhet bësh ti. Bëje mirë se Zoti do ta japi. Se premtimi i Zotit do shkojnë vend. Ndërkohë, të shumtë janë ata hor që jetojnë, po themi, në emigracion dhe e ndjejnë këtë mungesën e xhamisë dhe këtë mungesën e mundësive për të frekuentuar xhamin. Mosdoshta kjo është një mirësi e cila është aty afër nesh, është një burim energjie, një burim mbarësie është afër nesh, ndoshta po neglizhojmë pak në këtë kohë. Bravo, ky është një mësim për ne që të kuptojmë se ka njerëz që u kanë zemra për ezanin dhe u kanë zemra për xhamin, siç është rasti i emigrantëve. Po ka edhe gjë tjetër. Emigrantët nuk duhet të rinë të presin nga qielli se mos i vjen ndonjë xhami. Ata vetë duhet të organizohen. Dhe un kam me 10 raste në Evropë se si 2 djem, 3 djem, 5 vlezër, 4 njerëz të moshuar e kanë marrë një vend me qira, e kanë kthyer në xhami, kanë filluar të frekuentohet, tani është ndryuar, është bërë xhami e madh, është bler xhami e madh, është ndërtuar xhami. Shqetësimet do të kthehen në projekte, jo thjesht shqetësimet dhe dëshira. Edhe emigrantët duhet të organizohen me njëri tjetrin, duhet lidhen me njëri tjetrin, edhe të marrin leje normalisht konform rregullit dhe ligjit, të hapin xhamin, të bëjnë xhamin. Dhe shqyrë Zotë, për shumë, ne gjejmë, për shumë, të pak të në Zvicër, ku kam qenë, dhe më thonë, gjejmë 60 xhamia që i kanë vetëm shqiptarët. Nuk e di para sa vitesh, dhe më thonë, tani mund të kenë shkuar edhe më shumë, dhe kjo është mirësi dhe begati e madhe, kjo është mirësi e madhe, dhe më thonë, ti, përveç, dhe temi, hallit tëndë që të bërit e migrosh, se s'ka njëri që ikën nga vendi ti për qef, ose për komoditet. Njerëzit kanë emigruar nga Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia kanë emigruar për hall, dhe e kam pas nevojshme të emigrojnë. Përveç kësaj, emigrantët po bëhen, le themi, burim shpresë, drite, udhëzimi edhe për njerëzit e atjeshëm. Pra edhe po përfitojnë në aspektin e kësaj bote dynjas, po edhe po përçojnë fjalën e Zotit. Dhe unë ndihem krenar dhe ndihem mirë kur shkoj në Zvicër, në Gjermani, në Suedi, në Danimark, në Norvegji, në Francë, në Itali, domethënë kush e di sa herë në Greqi kemi qenë, domethënë kënaqet besimtari kur sheh se si janë organizuar besimtarët atje, se si funksionojnë xhamiat, tamam ai misioni i plot dhe multifunksional i xhamisë. Atje gjen xhamin që ka edhe faltoren, ka edhe çajtoren, ka edhe vendin ku njerëzit lozin bilardo, njerëzit ku mblidhen për të pirë kafe. E gjitha kjo është në një objekt shumë në një, le të themi, apartament ose në një bodrum ose në një hyrje tepër modeste, mirë po funksionon dhe e kryen plotësisht. Kështu që është e vërtet që ne duhet të kuptojmë mirësinë e xhamisë, po edhe ata që nuk e kanë duhet të bëjnë pamundurën të organizohen, të mblidhen, të lidhen edhe me të tjerë, me nacionalitete të tjera, se ndoshta nuk bëhen as shumë shqiptar në një vend sa për të mbajtur një xhami, le të lidhen me turshit, le të lidhen me muslimanët autokton të cilët kanë pranuar islamin nga fejt dhe besimet e tyre originale dhe janë bërë musliman të lidhen, të fillojnë të organizohen dhe të kenë ata objekte të kultit. Tërgoq, një problematik tjetër, një sfidë tjetër e kohëve sotme, ditëve sotme është dhe çështja e edukimit të fëmijëve. Pra, janë të shumta institucionet cilat shpërndajnë mesazhe cilat shpesh kanë mesazhe morali, por kanë dhe mesazhe amoraliteti. Pra, media lëshon mesazhet e veta, shkolla shpesh ka mesazhe që janë të diskutueshme, aktivitete dhe organizime të ndryshme. Sa e rëndësishme është që besimtarët fëmijët e tyre të edukojnë me mesazhet e xhamisë dhe xhamia pastaj të kthehet një institucion i cili plotëson deri diku jetën, po themi,
sociale, pjesën e argëtimit, pjesën e arsimimit, pra sa rëndësishme është që xhamia të jetë dhe objekt edukimi dhe rritje pastaj dhe e brezdërit. Faktikisht xhamia duhet të jetë e tillë, sepse xhamia siç e tham edhe më herë, nuk mund të funksionojë vetëm si një objekt rriti ku njerëzit falen dhe largohen. Pra xhamia duhet të jetë edhe një vend ku edukohen brezat. Për këtë arsye, domethënë, këshillohen prindërit vazhdimisht që të vinë me fëmijët e tyre. Pra hapi i parë i edukimit fillon me sjelljen e fëmijëve në xhamia dhe njerëzit të këshillohen që mos të ndjejnë bezdi për shkak të zhurmës apo le të themi rrëmujeve që mund të bëjnë fëmijët në xhami, sepse këta fëmijë nesër do të jenë burrat dhe gratë që do të jenë pjesë e rëndësishme e shoqërisë. Dhe në momentin që ne u dashurojmë xhamin, ata do të mbesin xhami. Në momentin që ne ju bërtasim ose nuk i trajtojmë mirë ose me dashuri ose me mirësi, le të themi që siç na obligon Islami mos sill me drejtë, atëherë ata do të marrin një le të themi përshtypje negative rreth xhamisë. Pra gjëja e parë fillon me sjelljen e fëmijëve në xhami. Dhe ne këtu domethënë hasim me një lloj le të themi me një lloj hendeku, pra prindrit falen dhe fëmijët e tyre falen në përshtëpi ndërkohë që prindi vjen në xhami dhe nuk e merr fëmijën me vete. Ky fëmijë kur do të mësoj derën në xhamisë? Ky fëmijë kur do të njihet me predikimin që bëhet në xhami? Dakor, fëmia nuk mund të jetë i përqendruar që të kuptojë çdo gjë që thuhet ose të jetë i vëmendshëm çdo gjë që thuhet, mirë po e rëndësishme është që ti mbetet shprehi. E para kjo, e dyta, duhet nxitur imamët e xhamive që të kenë kurse speciale për fëmijët në ditë të shtunë dhe në ditë të diela, diçka që t'i afrojë, diçka që t'ua bëjë të dashur, diçka që ti t'ua japë le të themi atë ëmbëlsinë e besimit nëpërmjet edukimit, nëpërmjet aktiviteteve. Pra duhet bërë një gjë e tillë. Përndryshe, kthehemi tek ajo e para, kemi xhami multifunksionale dhe kemi xhami thjesht funksionale. Xhamit nuk duhet të jenë funksionale, por duhet të jenë multifunksionale, sepse ky është qëllimi, sepse Zoti i quajë ti shtëpia e Zotit. Shtëpia e Zotit nuk mund të jetë vetëm për një gjë. Shtëpia e Zotit duhet të jetë e gjithanshme, duhet të mbrojë gjithanën. Kjo ka nevojë për një imam të mirë, mendje hapur, aktiv, dhe ka nevojë për një xhami të mirë, para besimtar, të cilët e mbështesin imamin në idetë e tij, japin ide, japin mendime në mënyrë që të jetë jeta në xhami sa më atraktive, sa më gjallë, dhe të jetë me të vërtetë xhamia burim drite, qetësie dhe shpresë. O Zoti shpërbleft. Amin, dhe ju Zoti shpërbleft. Dërmi që folëm për xhamin, këtë objekt mjaft rëndësishëm në jetën e çdo besimtar, jo vetëm në jetën e tij, por në jetën e çdo komuniteti njerëzish, në një vend ku xhamiat janë të gjalla, janë të shëndetshme, rezatojnë mesazhe vazhdimisht, është tregu se ajo shoqëri është duke u zhvilluar dhe është mirë. Dhe në atë vend ku xhamiat janë pasive, ku njerëzit nuk ndërveprojnë me të, natyrshëm se ka probleme dhe mangësi të jetës shpirtërore, po dhe morale gjithashtu. Zoti shpëlef që na ndodhë që të mirë të takosh.